Kur më dula dhe neja djali ti gut, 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 të më rrëkën për qafe. Kur e kom gjitë qita në Francë, orë një gjandarmeri më ka thonë, zotëri, tha, pse pi bon, thash, djali i Hitlerit. Pa, di tha që i ka bon Francës, tha, lut. Thash, aja u kanë luft, unë nuk jam, thash, sikur baba jam. Baba Hitler e ka shkatërru Jugosllavinë. Shkijet i ka shkatërru. Francezët thujnë, il faut être né pour être quelqu'un. Duhet jesh i lindur për me kon dikushi. Kur im, e kom majtë një miting në Paris. Erdhën policia, tha zotëri, pse po i marrë këtë? Thash qështu, qështu, thash më ka dalë ADN si jam djali i Hitlerit. Tha po duhet me pas dokument. Tani jam shku e kom bo, e kom bo... Dokumente? E kom bo ADN në Francë, në tri shtete po dojke me bo. Më ka thonë ta shko në Gjermani, jam shku në Gjermani, Gjermanë, se në Gjermanë nacionalista, tonë Hitler, kur më dul ADN-ja djali ti, gut, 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 të më rrëkën për qafe, tha do të me shku dhe në Britani. Shkuva në Britani, në Londër, Britanikët janë nacionalista, tha shqore në Francë, në Gjermani, ku jeton, thash në Francë 27 vjetë, tha Do të mi bo tha dhe këto. Jam shku e kom bo në Londër e të gëzun më kanë dhonë se do më thonë jam djali i Hitlerit, këto më e boj. E qysh është e mundur që s'ka dalë DNA-ja djali i Hitlerit? Po tash qysh është e mundur, unë tash qit pyetje nuk unë në Francë ja kom bo qit pyetje, se historinë e luftës dytë botërore e dini. Po. E, baba Hitler e, Francën e ka shkatërru. Kur e kom gjitë qita në Francë, orë një gjandarmeri më ka thonë, zotëri, tha, pse pi bon, thash, djali i Hitlerit. Pa, di tha që i ka bon Francës, tha, lut. Thash, aja u kanë luft, unë nuk jam, thash, sikur baba jam. Baba jam, thash, u kanë është zullumqar, u kanë, unë thash, unë nuk jam zullumqar. Unë thash, jam musliman, jam njeri i kulturun, i respektoj njerëz, i respektoj krejt popujt çka janë i respektoj, i respektoj edhe magjypt, edhe ashkalit, ama këto si më ka dorë, thash to me bojë. Kur i marrë qitu në Prishtinë, si kom majtë miting, nashta më keni po, mitingin si kom majtë qitu te, te kafet, një polic, tha, do të me shku, tha në polici, me vetë, shkuva në polici, kur don Allah, i shkon një këgja i natë. Mirë dita, mirë dita, thash, qështu, qështu, thash qëto, tha, që që pa tha. Këto, tha, kurrë mos e heq. A, tha, po të tham diçka, edhe mos harro, mos ba tjetër sen, këto kurrë mos e heq, ADN-ja të paska dalë, tha, këto kurrë mos e heq. Si të tha dikush diçka, polica diçka, tha, veç merrja numrin, tha, menjëherë, tha, edhe e largojmë prej pune, tha, edhe e dënojmë. Unë jam krenar me, me, me polici të Prishtinës, pasha Allahin se janë nacionalista të pastër. Nacionalizmi është njerëz menojnë si nacionalizmi është shkatërrimtar a, zullumqar a, jo Zoti na rujt. Nacionalizmi është si e don shtetin e vet, popullin e vet. Pse unë s'jam martu 27 vjet, pse s'jam martu me franceze? Pasha Allahin francezët, sikur Zoti si i kish fol, mi gjushin lulat përpara e, e i shtysh. Pasha Allahin, po jo unë, po Allahi më ka ru, Allahi më ka ru, edhe që jam kthy në Kosovë, tash me emër të Allahit, u martuva me llapjanke, u martuva, s'u martuva me besë llapjankes des, edhe jam krenar se jam kosovar. E, po e vrej që e the baba Hitler. Pse e qun baba Hitler? Që të ka dalë ADN-ja dhe sa e vlerëson Hitlerin te? Unë, a, a di qysh e vlerësoj, që është konga, e, ka është në YouTube konga e Gjermanisë, Zeni e kënën. Baba Hitler e ka shkatërru Jugosllavinë, shkijet i ka shkatërru, shkijet se i ka pos, i ka pos cak, i ka pos, po të kallzoj, se i ka pos cak jahudit edhe sllavet, serbët i ka pos, i ka pos, domethonë kështu si i ka urry. Si pikë dobt, me i shkatërru. Si, me i shkatërru, i ka, i ka pos si pikë dobt, se i ka, i ka, i ka konsideru si popull zullumqar është. Pse Baba Hitler Kosovën e ka dosht? Pse i ka dosht Kosovarët? Pse i ka dosht Kosovarët? Pse ka thonë ky popull është i pastër, është i pastër ka thonë, edhe është popull se e don shtetin e vet, venin e vet. Për neve ka thonë, edhe është shumë e vërtet. Ti ki njerëz për shembull që s'e don Kosovën, po alhamdulillah ka shumë që e don Kosovën. Që tash me krizën e luftë në, në Mitrovicë në i pari, i, i pari në vit parë jam pasha Allahin. Edhe edhe mu vra qaty për Kosovë, krenar jam se s'des kurrë. Po ka njerëz që edhe ikin prej lufte me bo me po luftën. Allahi na rujt. Njeri si nuk e don venin e vet, popullin e vet, s'ka kurgjo, po tregoj, s'ka kurgjo prej njerëzve si, si, si s'e don venin e vet. Francezët e përdorin fjalët e urtë është. Këto, kja, nacionalistat, për të kallzit nacionalistat, se me kafe, me restorane, me nacionalista kom nej. Thujnë, kur të larguesh prej asaj, ma nuk je kurgja. Allahi na rujt, unë jam kosovare, jam krenar. Me thonë për shembull ti, unë jam kosovare, po me shku për shembull Britania, në Gjermani, edhe gjerman bona dhe mos je kurgja, më falë që po them. Ky zotëri Allahu e rujt. Ky me shku në Britani, me thonë Britani, çirak po të bojmë, qe pasaporti britanik, po tash je britanik. Ky është mohimi i së vërtetës. Francezët thujnë një fjalë, arabëve ju thujnë, arabëve këtu në Algjerianë, Tunisianë, se janë kolori, a di që i thujnë? Ku të marrin pasaportin francez, thujnë, ils ont tourné la veste. është qaj njeri person, veç për shembull që të mirë qysh është, e ka vesh byth prap, po po setrin e ka vesh byth prap. Është i njëjti person, ils ont tourné la veste. Veç setrin e ka kthy, e ka pos kështu qysh është marrë mirë, tash e ka kthy e ka vesh, astarin ja ka qitë për jashtë. I një... S'mundet me konë njeri, po kjo është, nuk mundet gjithkush me pos nacionalizmin. Francez thujnë, il faut être né pour être quelqu'un. Duhet jesh i lindur për me konë dikushi. Duhet jesh i lindur me dasht venin e vet. Pa ka popull ma i mirë se ky popull i Kosovës. Pa ka kryeqytet ma i mirë në botë se ky. Pse e fol gjuhën tonë, e në gjuhin njerëz, kush a që ky filan, po, janë gjeh mikin, janë gjeh ndajnë, janë gjeh rrethin e pumër, e në gjë që ka, apo bija e filanit, krejt janë gjonat rrethonat që atje i shkëputën, atje s'njeh kërkush. Se unë jam kohë në polici me gjandarmeri të Francës, kum bashkëpunu, mos e din Allahi. Thashë, pse s'po rrin Hitler? O, nuk rri unë se unë Kosovën e du.